Policia e Durrësit ka arritur të zbardhë të dokumentojë me prova ligjore vrasjen e ndodhur mbrëmjen e së mërkurës në lagjen numër 12 të qytetit, ku 51 vjeçari Valbon Beqiraj u gjeti pa jetë në banesën e tij me plagë të shumta të shkaktuara nga mjeti prerës. Pas hetimeve intensive, uniformat blu kanë bërë të mundur identifikimin, kapjen dhe arrestimin e autorit të dyshuar të krimit, shtetasi Taylor Tivari, 24 vjeç, banues në lagjen numër 7 të Durrësit. Në deklaratën paraprake ka dhënë në ambientet e policisë, i riu ka pretenduar se ngjarja ka ndodhur pas një tentative për abuzim seksual nga ana e viktimës. Ai e ka pohuar se e njihin më herët dhe kishin miqësi, ndërsa shtoi se ishte ftuar në banesën e 51 vjeçarit për të konsumuar një birrë. Sipas tij, gjatë qëndrimit në banesë, Beqiraj ka tentuar të kryejë marrëdhënie me forcë, çka ka çuar në një përleshje fizike mes tyre. I riu ka rrëfyer se ka marrë një thik dhe e ka goditur viktimën, pra pa e menduar se do t'i shkaktonte vdekjen. Ekspertiza mjeko-ligjore ka konfirmuar se trupi i Beqirajt kishte shenja dhune dhe plagë të shumta të shkaktuara nga një mjet prerës, të cilat dyshohet se i kanë sjellë atij vdekjen. Burime pranë grupit hetimor bëjnë me dije se viktima frekuentonte shpesh miq dhe shok në banesën e tij, ku dyshohet se konsumoheshin dhe dozë narkotike. Po ashtu, mësohet se 51 vjeçari përdorte edhe një identitet tjetër, Marko Beqiraj, dhe ishte babai një djali 12 vjeçar. Ai punonte si kamajer në kohë të pjeshme në një lokal në qytetin Bregdetar. Policia ka bërë të ditur se hetimet për ngjarjen vijojnë me dokumentimin e plotë të ngjarjes për të mësuar nëse ka pasur bashkëpunëtor të tjerë.